Në Tiranë, spitali infektiv shënoi sot një rekord maksimal me shtrimin e 81 pacientëve, një më shumë se shtrimet e datës 2 prill kur ishte edhe kulmi i valës parë të epidemisë. Një tjetër shifër e lartë janë edhe 11 pacientët e vendosur në terapi intensive në këtë spital. Gjysma e të shtruarve janë nga Tirana dhe mosha mesatare e tyre është rreth 61 vjeç. Me rritjen e fluksit të shtrimeve në spitalin infektiv, ne jemi duke u përgatitur për fazën e dytë, për të hapur spitalin e ish kirurgjive në Qesoto, për të përballuar flukset në rritje dhe jemi gati duke përfunduar rekrutimin e stafit mjekësor dhe infermieror që do të shërbejnë në këtë spital. Paralelisht, nëse do të kemi shtim të rasteve në terapi intensive, do të rihapim spitalin Shefqet Ndroqi, pra COVID-2, dhe në skenarin tjetër, në rast se shifra do të kapërcejnë këto kapacitete, do të vemi drejt hapjes së spitalit COVID-4 në aksin Tiranë-Durrës. Autoritetet shëndetësore njoftuan sot edhe 52 raste të reja pozitive të personave me COVID-19, shumica në Tiranë, Vlorë, Krujë dhe Kurbin. Ministria e Shëndetësisë ju kërkoi bizneseve dhe qytetarëve të ndjekin me kujdes këto masa, sepse virusi sipas ekspertëve ka ende transmetueshmëri të lartë. Vendi vijon ende të jetë në gjendje epidemie si pasojë situatës së shkaktuar nga SARS-CoV-2, që do të thotë që do të vijojnë të mbeten në fuqi të gjitha masat e marra në kuadër të gjendjes së epidemisë. Bazuar në ligjin për sëmundjet infektive, do të vijojnë të jenë të ndaluara grumbullimet si rrezik i lartë për përhapjen e infeksionit, do të vijojë të mbetet gjithashtu karantinimi i personave të konfirmuar me COVID-19 si rregull për gjatë gjithë kësaj gjendje dhe do të vijojnë të jenë të gjitha masat në fuqi për të kufizuar përhapjen e këtij infeksioni. Shqipëria ka shënuar deri tani mbi 2000 raste pozitive me COVID-19 nga fillimi i epidemisë, por aktiv aktualisht janë 807 raste, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës, por rihapja e vendeve të punës dhe sidomos rihapja e transportit publik së shpejti është një sfidë më vete në parandalimin e përhapjes së mëtejshme të koronavirusit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.